ska alltså ha dusch. Jag verkar ha moknat. Për 1.6 milion musliman anë mban botës, prilli këtij viti është muaji I Ramazanit, I cili cilësohet si muaji I reflektimit ndaj vetës dhe të tjerëve. Pas kësaj, Ramazanin muslimanët e konsiderojnë po ashtu si muaj I solidaritetit, tolerancës dhe pastrimit shpirtëror. Besimtarët musliman gjatë këtij muaji I shmangen ushqimit dhe pijeve, marrëdhënieve seksuale, fjalëve dhe sjelljeve që shquhen si të ndaluara në Islam. Agjërimi është po ashtu solidarizim me të varfërit dhe të urriturit anë mban botës, të cilët agjërojnë ditë e natë pas zgjedhjen e tyre. E 30 ditë agjërim, nga lindja deri në perëndim të diellit, mbrëmjet kalohen së bashku me familjen gjatë një vakti të quajtur iftar.